është lideri i dytë opozitar dhe arsyeja arrestimit i tij është me këtë cilësi, jo me cilësinë e personit të ndërtim. Sigurisht ky është një vendim i paralajmëruar, siç e pat rrëmbimin, ashtu është edhe dosja. Ata kanë sjellë 34 volume për gjykatën nga 190 që thot prokuroria dhe në ato volume nuk ka asgjë. Llogaritë se çkan pjesa tjetër e mbetur e tyre. Sigurisht ne bëm mbrojtjen tonë. Ky është një vendim që ne e prisnim, është një vendim politik, një vendim i marrë jashtë kësaj gjykate. Dhe ne do të ndjekim rrugën e ankimit sepse ajo është rruga që na garanton ligji, pastaj pavarësisht aksionit politik që opozita kanë në agjendë. Nuk e humbi qetësinë, asnjëherë nuk e ka humbur qetësinë. Sigurisht toni i lartë, argumenti e vërteta thuhet me zë të lartë, nuk thuhet me zë të ulët, është në të drejtën e tij. Sa i përket para burgimit nuk e di sepse këtë është vendimarrje drejtorisë përgjithshme të burgjeve. Duke qenë kujtaj, ndalemi pak në temën konkret. Mm-hmm. Jo me të akuzuar ndër të tjera në ndryshimet se ka përfituar nga administratorëci Dias Kastrioti Naira një shumë të konsiderueshme parash, edhe pse nuk është e përcaktuar. A mund ta thonë ju se cila ka qenë marrëdhënia e zotit Meta me zotin Ismailaj? E para dhe dyta, cila ka qenë marrëdhënia e zotit Meta me një numër të konsiderueshëm biznesmenësh, të cilët përmenden në dosjen e SPAC si të favorizuar, jo vetëm nga ish presidenti, por edhe nga ish bashkëshortja e tij zonja Kullomadhi. Së pari, shumë e përcaktuar, shumë e pamarr. Sepse as e premtuar, vetëm prokurorin shqiptare ndodhet që ka marrë ca lek, por nuk dihet sa. Domethënë kjo është një marrëzi, domethënë, dhe është barre provës tyre, e kupton që të përcaktojnë kur i ka marrë, kush i ka dhënë, sa para janë dhënë etj etj. Këto janë të gjitha mashtrime, sa për punën e biznesmenëve zoti Meta ka njohje dhe njohja nuk është miqësi. Po në lidhje me pagesa që një biznesmen shqiptar amerikan ka bërë për llogaritë një kompanie amerikane, në cilin zoti Meta kishte shërbime konsulence. Ju lutem ma bëjni pyetjen jo anonime emrat. Atëherë, sipas dyshimeve të prokurorisë, se duhet të qartësohem unë njëherë që ju qartësoj të juve. Po. Rezulton përmes kompanisë së tij Unific Communication, po? Ka bërë disa pagesa për llogaritë të një kompanie amerikane me të cilën zoti Meta në cilësinë profesorit të lëvizjes socialiste për integrim kishte lidhur për shërbime konsulence. Ja. Është e pa autorizuar nga zoti Meta, ju duhet të keni parasysh këta përfitojnë nga një korespondencë, por korespondencat bëhen në emër të titullarit, të partisë, kryetarit, absolutisht nuk ka një dokument të tillë që zoti Shaku për llogaritë zotit Meta të ketë bërë një histori të tillë. Çështja e lobimit është nul, sepse nuk është ekzekutuar. Zoti Meta ka vajtur në Amerikë jo i lobuar me para, por ka vajtur në cilësinë e kryetarit kuvendit dhe ka qenë pranë senatorëve dhe jo lobuar atje ku thon këta. Po në lidhje me marrëdhëniet me zonjën Kryemadhi, flet zoti Meta për Masha dhe aludon edhe për zonjën Kryemadhi e cila mund të ketë folur kundër tim prokurorin e Lodi, ju e patët zonjën Kryemadhi shumë gjatë dhe më çudit fakti se si të ka kaluar. Unë nuk konfirmoj dot ato që ka thënë zonja Kryemadhi, kështu që kjo nuk ka lidhje me çështjen. Nuk ka shuaj dot unë këtë kurështje. A do të bëj Ilir Meta një padi penale ose kalzim penal ndaj punësve të policisë? Patjetër që ne jemi rrugës, por më lejoni të shpjegoj. Prokurorët dhe sot nuk ishin në unison, njëri thoshte u bë pa probleme ekzekutimi, tjetëri tha që mund të ketë probleme, mund ta djegin, të shikohet, nuk e di, kjo është gjuhë ligjore. Megjithatë ne jemi të detyruar të mbledhim provat dhe të bëjmë kalzimin përkatës. Ai kemi identifikuar zoti Gjokullaj? Shiko, ne po merremi me këtë punë, jemi në rrugë të mbarë. Zoti Gjokutaj, një pyetje të fundit. Duke parë aktivitetin e zotit Meta në malet e larta dhe në ujrat e kaltra, mm-hmm. si do të përballoj burgun? Edhe një herë pyetjen lutem. Duke parë aktivitetin e zotit Meta që është shpesh i apasionuar pas gjitjes mal apo edhe shititjeve gjatë breakdate-it, ka probleme zoti Meta shëndetësore që ndoshta mund ta bëj pak të vështirë përballimin e burgut? Asnjë problem shëndetësor. Këto malet e larta dhe ujrat e kaltra që thoni ju nuk janë mas sigurimi, a i po përbalet me një proces, mos e folklorizoni çështjen, mundoni të bëni pyetje që të qartësojmë veten dhe publikun se çfarë po ndodhë. Arrestimi zotit Meta është izolimi opozitës,
Ky është një vendim ndaj opozitës, ky nuk është një vendim ndaj Zotit Meta, si kundra i Zotit Berisha. Këto janë vendime kundër opozitës. Dhe shikoni, lerini malet e larta dhe ujët e kaltë, po shikoni se Shqipëria po rrëshqet në diktaturë. Zoti Gjekutaj, përveç argumentave që dhatë ju për të mbrojtur Zotin Meta, a mund të na perifrazoni disa nga argumenta që dha vetë Zotin Meta gjatë fjales të ti? Shiko, atëre, në qovë se unë do të bëja këtë seansa do ishte me dyrët hapura, jo me dyrët mbyllura. Qa? Faleminderit. Argumenta të Ilir Metës. Faleminderit Nila, se kujtohesh vonë.